Këshilla të shkurtra. 1. Shuaj të gjithë tensionet dhe konfliktet brenda familjes. 2. Mos e caktoj vetëm objektivin dhe qëllimin. 3. Lutë Zotin sa më shumë dhe me përgjërim që të kesh një objektiv në jetë dhe të punosh për realizimin e ti. Edhe ata që thonë, o Zoti ynë, dhurona nga gratë tona dhe trashëgimtarët tanë, që është prehje për sytë tanë dhe bëna shambull për të mirët. 4. Grumbulloje familjen dhe bisedoni bashkarisht për objektivin. Këtë ide dhe dëshirë të ndenë, fillimisht diskutoje me personin që ka më shumë ndikim dhe influencë në familje. Nuk është kusht që kjo iniciativë të vijë nga prindrit, atë mund të ndërmarin edhe të rinjtë e familjes. Duhet ditur që nuk do të jetë diçka e lehtë, do të hasësh rezistencë nga disa familjarë, kurse disa të tjerë mund edhe të tallen me ty, por mos hiq dorë. Në çastin që do t'i kesh bindur dhe të gjithë do të vijnë punë për realizimin e objektivit, do të shohësh se magneti i harmonisë dhe dashurisë do t'i mbledh të gjithë familjarët në një fjalë të vetme. 5. Pasi ta keni caktuar objektivin, shkruajeni në një letër dhe vendoseni në një vend të lartë ku ta lexoni të gjithë, me dhomën e ndenjes në kuzhinë e tjerë. 6. Caktoni një person përgjegjës për organizimin e takimeve përkatëse. Përderisa do të kemi familje të cilat kanë objektiva dhe qëllime në jetë, askush të mos ja ketë frikën umetit tonë. Thot profeti paqja qoftë mbi të, e mira tek umeti im do të jetë e pranishme deri ditën e kiametit. Vendeve tona u lipsen njerëz që kanë objektiva dhe qëllime për të realizuar.